Knojnë zbashkut mëngjes, pes kumbonare, knojnë ajri, në shkodrë e në fjetë. Muaj i letërsisë në bibliotekën Marin Barleti në Shkodër u mbyll me teatrin poetik Kumbime, me pjesë shkruar nga Ernest Kuliqi. Shkrimtari dhe studiuesi Xhahid Bushati tha se figura dhe vepra e Kuliqit ende nuk ka marrë vëmendjen e duhur. Rrugtimi i tij që shpeshitrisht. Rrugtimi i tij ishte një misionari i një krijuesi modern që ndërve letrat shqipe. Rrugtoi mes njohjes dhe harresës, mos studimit dhe anatimit. Shkodrë dhe nga dalë po jala në torqin, madhështi se Kuliqit, ndonë se si pas me e ka nevoj për ta nëquar me shumë. Dy për interpretuesve në këta aktivitet, Raimonda Marku e cila ishe dhe regjizore dhe Astrid Fani, shprehen se Kuliqi la pas një vepër të jashtëzakonshme letrare. Them se Ernest Kuliqi, ky poet i shquar, i cilësuar si themelus i prozës moderne shqipe, është tashmë protagonist i shumë shfaqeve, si në teatrin Migjeni, po ashtu dhe në bibliotekën e qytetit. 46 vite a ishte i dëbum nga dheu i tij. E kështu një personalitet i shquar i letërsisë sonë, dhe sot a i ka vendin e tij aty ku i takon. Në oborët qepa, me lanë shatore, kula, mana, pjegula, etana. Janë kombimet e poezive të të mallit Ernest Kuliqi, që i është adheut, ja kushton Shkodës, ja kushton dëshurisë për qytetin, dëshurisë për të afërmit, bukurisë qytetit, dhe i gjithë ky emocion i ti, kam nerin dhe përgjithsinë të për të mallë që ta mbartë sa do pak në mënyrë modeste edhe unë sonte. Pjesë e teatrit poetik ishte dhe interpretuesja Nergis Nikprelaj. Nona, na vend gjek një fëmijë me fjet, për t'i dhonë me gjumë tonë pak pushen shpit, por në rrimë po qetë, s'na dzenë vëm i vëm, so me imbritmen e halva gjithë. Ne na përgatishtë shumë, kena bo prova, po unë dëshirë me falenderu pjestartë që kanë me bo këtë performancë, edhe gjithashtu dhe familjen teme që më kanë supportu gjatë ankohes. Unë jam një shumë mirë edhe jam një e vlerësume që kam e bë një gjo, një pjesë me ta. Bashkë me aktorët e tjerë interpretoi edhe Marko Prendi, duke përmbyllur kështu Muajin e Letërsisë dhe Arteve në bibliotekën e qytetit Marin Barleti me teatrin poetik Kumbime, duke risjell një emër të shuar të letërsisë si Ernest Kuliqi.